Unë ku kam përballu presionin e djeshëm, se të pyt mo. Se ke gjithë presionin e djeshëm, po të vunë gjithë gocat e tuja bashkë. Si? Se ke gjithë presionin e djeshëm, po të vunë gjithë gocat bashkë tujat. Për Zotin. Nuk e kuptova. Dhe se më ka humë edhe kjo. Se s'du të bërtas. Aha, aha. Që më ka humë kjo. Nuk e ke gjithë presionin e djeshëm, po të vunë gjitha gocat bashkë, po të them. Gocat e tuja. Po të vunë të treja bashkë. Atë djeshmin e ke asi gjë. Aha, po më vunë. Po të vunë. Po, që të bëj tash? Po s'më. Kujdes. S'më më do bësh edhe ti. Që po, unë jam gocat e tuja. Do më vjen gocat e mia bashkë. Po të vunë. Do më vjen Po mu. të vunë. Mu. Po të tregoj, po të them mendimi im. Po. Nuk po t'i vej. Po të them, po të vunë bashkë të treja. S'është si ai presioni djesh. Është Jo. normal. Do ta E di menaxhoj? pse? Do ta menaxhoj. E di pse? Do më thoj. E. Kanë shumë. Qa me fol? Kundra meje. Po ti shif rastin konkret. Pak ditë, bu, bu, bu. Më gjë të vjen dhe këto tjera. Se nuk është se. Po të them unë. Ato të mia të kanë dalë. Përveç se nominimi që nuk e dija që nuk do kishte nominime. Ti maj loj drejt. Kaq. Unë maj shumë loj drejt. Unë nuk bëj furça, unë qa kam t'i them sy. Edhe me tjerët. Edhe me tjerët, po. Okej? Edhe me tjerët.